Je baba TikTokit. Cuda për vjen në hip. Je në kon, sot kena angër bukë, a zëjt. Ti të zëjt që në kam djetë dajës. Je në kon në hip sot me amorin, kena angër makaruna, ishin kotë mje, pasharë vish ta kishin grim ato, farë prosciutën edhe mami. Po valla. Që unë pas ka po dikosh. Hajde a këllure ose në i tërte. Valla u e zi. Daja lërë, më së përqyru e tani. Hej, apo vini në këmëran. Te hibi. Follow me, guys. Djetë e poshtë më lishe me amorin. O Selman, po pëse s'na falë që o Selman? Po i ke shpejt, pëse s'ma bëshe me drita a dishkas? Si njallë më mje, po Selmanë. Me dhe s'kollë, të rëtë me thonë shëma rrugën. Këka konë të pagu. Mos na ke po atë të... Dhe vi ma freshi. Aj, lukë e kina që, jena rrugë me njën e titrin. Ma gjyre kë ke bli fustonën sa i mirë. Mu e që të mi ka jopë një shu që dhe ratë. A po më rinë mirë di që më bërë po më kanë hija shumë. Si pjesht, ozë. Si pjesht. A po duk nga si pjesht, bre? Në kastrat në paska po, garant me bobe në paska po. Aha, ju me ty kohu në kohu kastrat? Po, në kohu kastrat kena ble qarshau pa. A kush pagita bolonezë e zejt? Kur dule jeshtë të posh ma. Dove? Për të dolim të dyrë dhe avnisa të push. A din se ato në të push dhe... Po, kejt braniti jafër. Kejt braniti në bërë. Ju në kome një rrugë njerë se ketë në peja dhe ta shumë këllur. Me amore në kesh edhe në qiti një rrugë për me shkun së arik. Kër pesha krejt kërsh rruga më ka bo njerë njësh për funi. Kërë këshirë në njëshme. Kërë këshirë në sasë kështë gjithë. Te Europa në klin, te posht një dit. Qa është Evropa? Evropa. Kun fa? Te Evropa. Qa është Evropa në klin njërës? Klin, që këna posht në klinë? Ja, nësi në hitë e fura e Evropa, zdi që është. Më të si në po në klinë. Në në klinë shkujt në veç. Visë të mi e ki për me kontrolu komën mame. Sarë shkujt në klinë, të mi e ki me që mamën.
Veći bi na te rejse djabona. Dhe ja ka flet doja se ishë morë t'inza. Ajme se të ersi jote, ersi në ditë t'i ulesi nga. Ako ma ka rëna, pëllim kite. A me rëziku njerës? Rëziku njerën e shtingë, në shkëtë. Këtë me të zë përret me shku, minunki. Aja me të zë përpres me hungë është pa gejta. Unë e kërka hitë. O, shkëna ersti në ditë të dimë, të dimë, të dimë, të dimë, të dimë. O, e të në pëzikë. Qysh me ikë bre njerës, a me rëziku të në zabonës me bërë. Kërë të thirë zëjë që a i dhe të dojë të kënë delë të dirë zë janë të omorë, sa? A dole. Ko a që i zë? Tinza. Shtë në kirë. Shtë në kirë. Unë e unë rëzikë e lëllë për ti. Shtë në më të të mërë dhe në. Në hebë dhe po shnekja. Osë për rëzikaj, bre. Ju bërës për Ani qenë li, ma li kire. Ti lulloni, ti lulloni. Qenë, unë është, unë është.